Kjo video 7 minut që është pasqyre një sulmi fizik që gazetarët e portalit Lajmi.net Lindita Berisha e Fjolla Hyseni përjetuan për rreth një orë të mërkurën pasdite. Ato u sulmuan nga një çift në Prishtinë pasi kishin xhiruar sulmin që çifti kishte ushtruar fillimisht ndaj shoferit të taksit me të cilin kishin udhëtuar. Na ka sulmu vazhdimisht, që shihet edhe në video, edhe ideja ishte që ajo u mundoj ke me na i marrë telefonat prej dore edhe me na i fshi pamjet që shihet të e sulmu taksistin. Edhe me gjithat prap ka vazhdu për kotë gjatë njëta situatë. Berisha edhe gjasajntës ishte në stacionin policor të këthot se zyrtarët policor u vënua në reagimin e tyre për rreth 20 minuta dhe se e neglizhua në rastin. Vet fakti që personin fjalë që na ka sulmu, qohet në mëngjes herët dhe thirr në telefon të redaksisë dhe kërkon mi largu pamjet, u kanë prap shqetësus për mu, për shkak se të e dynë që qaj person është i lirë, edhe vazhdimisht ndjena e kërcënune. E arrestimi gruas që në video shihet qartë se si sulmon gazetarët e imban peng u bë vetëm pas reagimeve publikimit të videos. Prokuroria themelore e Prishtinës ka konfirmuar se njëri nga të dyshuarit e kishte riintervistuar dhe tek pastaj kishte lëshuar akvendim për ndalimin e gruas që sulmoi gazetarët. Pas ndërmarrjes së veprimeve hetimore dhe grumbullimit të provave shtesë, si dhe riinteresimit të njërit nga të dyshuarit, prokurori i shtetit ka lëshuar akt vendim mbi ndalimin e MB. E dyshuar për shkak të veprave penale, kanosja dhe lëndim i letë trupor, sipas KRPP-s. E njëjta është dërguar në mbajtje në kozgjatje prej 48 orësh, derisa është intervistuar edhe një person i dyshuar i përfshirë në këtë rast. Shqetësue sulmin po e konsiderojnë edhe në Asociacionin e Gazetarëve të Kosovës. Agresiviteti, brutaliteti i sulmit është i tmerrshëm, i papranueshëm, i dënojmë fuqishëm dhe kërkojmë nga policia dhe prokuroria trajtim urgent, emergent të rastit. Ndërsa nga policia në Prishtinë shkurt kanë thënë se kanë iniciuar rast për lëndim të letë trupor dhe se të gjitha veprimet tutje merren me koordinim me prokurorinë.